Musli Ramadani nga Ferizaj po ankohet se administrata tatimore e Kosovës e ka paralajmëruar për konfiskim të një lokali që gjendet në pronësi të tij, për shkak se nuk ka arritur t'i paguaj borxhet ndaj këtij institucioni, dhe se ATK nuk po pranon të lidh edhe një marrëveshje me të, edhe pse sipas tij një gjë e tillë është lejuar bizneseve tjera. E kemi bën një marrëveshje me datën 4/9/2020. Që e marveshje mu më mundësën me bo pagesën me këste. Këstin e parë ju kumë përmbajt, i kumë qitë 31.500 euro. Këstin e dytë kumë prit, s'kumë mujt me pagu se shko kuj pandemijës, edhe nuk kemi punu. Javë kumë pagu edhe një këst. Ata pëmë thëjnë që marveshja është prish. Gjo që ka biznese që kanë shku, kanë bo marveshje në dytë. Mu nuk mu ka leju, mu kanë thonë po, mojna me bo, sot marveshje, sot 100.000 euro në gjirë logari. Ajo është e pa mundshme, dëshaj shumë që dikush është rapa kësaj skene. A i thotë se ATK nuk po i respekton vendimet e qeverisë Kosovës. Me vendimin e qeverisë që o marë për shlyrjen e borgjëv, kush e pagun borgjën dhe me 36, në tansi i hiqen në dëshkimet. Këta nuk e respektojnë atë legjë, veprojnë në vete, isha të drejtori, nuk më pranoj. Në fillim të këti muaji, administrata tatimore Kosovës ka njoftuar se me qëllim të inkasimit të borgjeve tatimore ka ndërmarë një sër aktivitetesh për konfiskimin e pasurisë bazuar në legjë. Në qoftë se një person i cili është i detyruar të paguaj një lloj tatimi nuk paguan ose refuzon të paguaj brenda 10 ditësh, pas dorëzimit të një njoftimi për vlerësim, drejtori i përgjithshëm ose zyrtari i autorizuar me shkrim nga drejtori i përgjithshëm ka të drejtë të legjshme të mbledh shumën e tillë dhe shumat të tjera që janë të mjaftueshme për të mbuluar shpenzimet e masës për marrje pasurie, me masën për konfiskim pasurie që i përket personit të tillë, qoftë në pronësi fizike të tatim paguesit ose një personi të tretë, thuhet në njoftimin e ATK-s. ATK thot se bazuar në ligjet në fuqi pas respektimit të gjitha procedurave, ka konfiskuar pasuri të luajtshme dhe të paluajtshme si tokë, objekte afariste, automjete që të i kalojnë shumën 500.000 euro për të shlyer borxhet e prapambetura. ATK ka njoftuar se këto aktivitete do të vazhdojnë edhe ditëve në vijim për të gjitha ata tatim pagues borxhli të cilët nuk i kanë paguar obligimet e tyre edhe përkundër njoftimeve paraprake nga ATK-ja.